Botë interesi nga Suzana Baci. Interes, kudo në botë. S'ka më miq, e s'ka më shokë. Mos të them dhe në familje, njëri-tjetrit i bëjnë hile. Interes vëllai motrës, apo motra, motrës vet. Ky na qenka fundi botës. S'kam ç'të them veç vaj medet. Interes gruaja ndaj burrit. Dhe fëmija, prindit të tij. Zemra ka zënë vendin e gurit, nuk ka ndjenja as dashuri. Veç për lekë dhe pasuri interesin kur ta cënon, nuk të pyet ç'të ka njeri. Si trembet syri kur të dënon. Ah, kjo botë interesi. Vini mend me vete ç'merr. Një grusht dhe ju mbushet xhepi, pasuria një pllakë mermer. Interpretoi Artemis Prifti.